po zhvillohet Brikena, atëherë linja për ty. Përshëndetje, edhe në Gjirokastër ka filluar procesi I votimit prej orëve të para të mëngjesit, në qytetin e Gjirokastrës në qendrën kryesore të votimit që është këtu në pallatin e sportit, ka filluar pak me vonesë për disa çështje teknike. Por duket se pjesëmarrja është e kënaqshme deri në këto momente, 22% është pjesëmarrja në rrethin e Gjirokastrës deri tani, ndërkohë që pjesëmarrje më të lartë kemi në Tepelen, edhe në Libohov, po zhvillohet një proces I qetë dhe pa incidente në këto momente, pritet që pjesëmarrja të rritet në vijim për shkak edhe të temperaturave të larta edhe ditës pushim, sigurisht që një pjesë e antarësisë ende nuk kanë ardhur, janë rreth 2600 antarë në të gjithë qarkun që do të duhet të votojnë në referendumin e ditës sotme. Ndërkohë që nuk janë raportuar incidente, përveç ditës së djeshme ka patur disa ankesa kryesisht në Tepelen edhe në Përmet nga sekretarët të seksioneve, të cilëve u ka ardhur një thirrje për të bërë pjesë e kuvendit që zhvillohet, kuvendit të bashës në Tiranë, dhe kjo është marrë edhe si një formë presioni për të shmangur këtë lloj referendumi dhe për të bërë pjesë e grupimit tjetër. Po, e qartë, me qisë data referendumit, fakt, u vendosë, pas ishte vendosur data ku vëndit. Me gjitha të kjo është situata atje, dheri tani pa incidente, pa probleme, pa qërësira, po jo, një rjedhe qetë e procesit? Një rjedhe qetë, proces normal, ka votuar në Gjirokastër edhe deputeti Trizan Shehu, edhe a I ka shprehur të njëjtat pohime, pra që procesi po vijon në qetësi edhe nuk ka patur dheri tani në të gjithë qarkun e Gjirokastrës asnjë lloj problemi dhe asnjë lloj incidenti ashtu siç mund të ketë patur në qarqet e tjera. Jo thash është një pjesëmarrje e kënaqshme, por jo shumë e lartë, por duhet patur parasysh edhe fakti që është jemi akoma në orët e para të mëngjesit, në Lazarat ka patur në fakt një pjesëmarrje shumë të ulët edhe deri para 30 minutash Kutitë e votimit ishin pothuajse bosh, por sipas drejtuesve të Partisë Demokratike në Gjirokastër, pohohet se kjo është diçka momentale, edhe është një praktikë e zakonshme që ndodh në këtë fshat dhe pritet që të përmirësohet në orët në vijim dhe mbetet për të parë se sa do të jetë pjesëmarrja të themi në vimësi për gjatë gjithë ditës së sotme, ndërkohë që deri në këto momente në rang qarku pjesëmarrja është 21%. Brikena, të falenderoj, pra 21% pjesëmarrja deri tani në rang qarku për Gjirokastrën, kjo është shifra e parë e pjesëmarrjes që vjen pra në rang vendi, është nga Gjirokastra vetëm, natyrisht, siç thash, çfarë mrova, besoj është e qartë për të gjithë që palët do t'i kontestojnë shifrat e njëra tjetrës. Brikena, më